من رمضان ميرسا جمشي كويستا اندروار ميميسيوني نسونتم بروفيتا سونتن ستوديو كيمي دكتور إرفان أخميتين اندوكرينولوك متسيلين كريسيش دوت فلاسيم بار جندرن تيرويد دي سي e në qëfar mënyre mund të identifikojmë fityrat e shumëta të kësaj gjëndre tiroide, cila po që se nuk diagnostikohet me kohë, mund të shkaktoj një sër probleme shëndetësore, për cila ndoshta edhe asë që ne kemi djeni, doktor Irfan, në moti kosë keni qenë në provita, shpresoj se do na rikujtoni shumë që ka rreth këtyre problemeve, po pëse të mos themi se edhe do na mësoni se qëfar krejt problemi mund të shkaktoj nëse nuk kemi një gjëndër të shëndosh tiroide. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Besoj se do të jemi të kuptueshëm për shikues dhe do të jemi interesant me shpresë se edhe ato do të kenë mundësinë të paraqiten dhe të përgjigjemi në pyetjet që do t'i parashtrojmë. Fakt se pak si më gjatë nuk kam qenë në këtë studio, po edhe nëse kam qenë, ndoshta kemi folur më tepër për diabetin. Probleme tjera për diabetin që hyn në fushën e endokrinologjisë apo jo. Po, gjithsesi nuk duhet të na shkaluar edhe gjendrën tiroide si një gjendër endokrine e cila fatkeqësisht me patologjinë që ka je, po thuaj se është e dyta për ka shpesia me njërë pas diabetit. Fillimisht rolin e gjëndrës tiroide për shëndetin ton, ose si funksionon kjo, e pas taj të ndalemi edhe në problemet më të shpeshta të cilat i diagnostikoni në klinikë. Klasht. Dhe do të pikat shkurtra, gjëndra tiroide është një gjëndër, ne e thujem, endokrine, dhe do të që tajon hormone, dhe ato hormone, dhe do të si qdo gjëndër endokrine, i liron në gjak dhe pas taj të njëtit të do të veprojnë në të ashtu quajtura qeliza, njështisht inde për kushtet arsujet të caktuara. Në këtë rast do të gjëndra tiroide veprojnë në kuptimin e mirëmbajtjes metabolizmit, njështisht në regulimin e të ashtu quajturës homeostas, njështisht mirëmbajtje të gjithë trupit. Ajo është në pikat shkurta, edhe pse është e vogël për nga forma, masia, peshon e fluturës, peshon diku 10-20 gram, edhe pse peshon aqë, thuhet se është gjëndra endokrine maj madhe në trupin e njeriut, dhe është e vendosur në pjesën e përparme të qafës, në të ashtu quajturën molën e ademit, dhe si e tilë, dhe të të kryen funksione e jashtë zakonisht të rëndësishme në metabolizmin e njëri. Ne laikët në sektorin e shëndetësisë, vetëm nëse shofim dikend që ndoshta ka ndo një gush ne, do i themi kështu, por ju jeni këto apo jo në gjuhën mjekësore të i deshifroni këto fjalë të cilat do mundohen të shprehi ose të them në mënyrën që të gjithë të kuptojnë apo jo, atër mund dim se personin në fjalë ka probleme me gjëndrën tiroide, por gjëndrën tiroide rrathherë tregon simptoma të cilat më janë të dukshme për ne, e ndoshta ne në ndërko jemi të prekur nga këto probleme, por nuk e dim nga se thamë se ka shumë fityra, ose thënë mësat shumë llojet dhe probleme të ndryshme që e prekin gjëndrën tiroide. Në me tha një gjëndër, një organ, por me format të ndryshme të smundjeve dhe simptomat të ndryshme dhe shenjat të ndryshme të cilët, do me than, pikërish për atë për populatën gjësisht në rast të kampanjave për shkak të ditës botërore të gjëndrës tiroide për vendisimin, e kemi emru si fityrat e shumëta të gjëndrës tiroide, sepse një gjëndrë tiroide, ashtu si qëta edhe ti, mund të manifestohet, do të të me ndryshime, ne themi, në morfologjin gjësisht në formën e saj, qoftë të rritjes, do të ashtu quajturës gush, e cila gjësësi mundet, do të mos funksionoj, do të mos t'jape simptome dhe shenje, përveç ati zmadhimi që shifet, do me thanë, nga jashtë, por edhe në disa rastet të prodhoj hormonet të cilët i prodhon gjëndra tiroide, të ashtu quajturë tiroksin, të 4 dhe të 3, dhe të manifestohet në format të ndryshme të hipertiroidizmit, apo në të kundërtën të jetë zmadhuar, po të prodhoj ma pak. Ndryshime tjera që themi në formën e saj, në morfologjin e saj, që mund t'i shofim janë gjithësësi edhe paraqitja e të ashtu quajturve lytha apo gunga apo nesi që quajmë në mjekësi noduse, të cilët janë jashtëzakonisht të shpeshtë dhe në një farë mënyre
nuk duhet do të thotë bëhet panik e madhe, sepse mund të themi se dikun rreth çdo i dyti apo i treti cilin e shohim me ultraz mund të ketë ndonjë formë të një nodusi, mirë po në shumicën e rasteve deri në 90-95% ato noduse do të thotë lysa që ka i quim ne janë benigni, gjithsesi nuk janë do të thënë të rrezikshëm. Sa i përket ndryshimit në funksionimin e gjendrës tiroide, do thotë në strukturën e saj, si çrregullime më të shpeshta, gjithsesi smundje më të shpeshta të cilët paraqiten si pasojë e këtij çrregullimi janë të ashtu quajturat hipotiroza, të cilët manifestohen me një ngadalësim të përgjithshëm të metabolizmit të trupit, gjithsesi të organizmit. Në gjithto organ, do të thotë, mund të themi se gjendra tiroide në një farë mënyrë është dirigenti i trupit, do të thotë çdo lëvizje, çdo aktivitet, çdo mimik, faktikisht mund të themi se e dirigjon gjendra tiroide. Do të thotë, në qoftë se kemi tazëm një fytyrë e cila në raste të hipotiroidizmit është melankolike, është apatike, është ngadalësuar, është e pa interesuar, është e qorientuar, e dekoncentruar, në disa raste kalon edhe në fazat të depresionit. Këtu deshta ndërlidhem, këto që po i përmendni, këto simptoma, më duke si një mjek që sqaron se cilat janë shenjat e një personi që është në depresion. Një nga simptomet dhe shkaqet e një hipotiroidizmi ma treksuar mund të jetë edhe depresioni. Andaj, jo vetëm kjo, po ne themi se format e qarta, format e thella të një hipotiroidizmi mund të vërehen me hyrjen e pacientit në derë. Ate mund të ju të vëreni specialistët, subspecialistët, endokrinologë, por jo të gjithë ne, shpesher ndështë edhe mjeku am, nuk mund të vërejnë nëse eventualisht nuk i nështron, nuk e drejton pacientin në klinik ose për t'i bërë analizat e... Do të fokusohemi në atë se të zamë se dikun 50-60% pacientët me një hipotiroz do të qartë e kanë këtë simptomatologjisë, zakonisht ose vetë pacientit do të kërkoj ndihmën të mjeku, ose edhe mjeku am e ka atë edukimin themelor, atë edukimin bas për diagnostiku dhe ta orientoj më tutje pacientin për diagnozën definitive të hipotirozës. Po ajo ku duhet të ndalem, ku duhet të ndalem vetëm pak, është shpeshherë në ndodhë që hipotiroidizmi mos paracitet me të ashtu quajturat, me të simptome dhe shenja tipike, si që i përmenda disa, po thamë se të të gjendra tiroide është dirigenti i funksionimit të gjitha organeve në trupin e njëri, gjithsisht të qëto qelize, metabolizmin e ty, punën e ty, thjesht është do të thotë një motor i funksionimit të trupit të njeriut. Dhe tani, në forma jo të qarta, pacientët shpeshherë do të thotë ndjen ndonjë lodhje të pacaktuar, jo kronike, tipike, dhe atë lodhje ja përshkruajnë aktiviteteve të përditshme, stresit, mundimeve tjera, problemeve tjera, dhe zakonisht ndonjëherë ndodhen që rastësisht do të thotë ta zëmë se pacienti ka probleme me gjunjët, që është ndonjëherë entjen në këmbë, që është një formë, një simptom gjithsisht, një shenjë e hipotiroidizmit të theksuar, dhe nga reumatologu pacientit jeti i uzuar të këne, e kunder të përshemull, shpesher pacientet ankohen për një rathje të ngadalësuar të zemrës, dhe ajo normal, zemrë është e rëndësishme dhe normal, pacienti me një shkonte e kardiologu, dhe kardiologët, dhe thot, na e uzojmë pacientin për një egzaminim të gjendrës tiroide, dhe shpesher ashtu izbulojmë. Por, ka edhe raste edhe ma, fatkesisht, ma të lanë në anësh, të fmi, gjithësisht të trit, kemi një rritje të ngadalësuar, kemi një mos sukses në shkollë, gjithë kjo do të thotë është e lidhur me mos funksionimin e gjendrës tiroide, gjithësisht me një hipotiroizëm të thellë i cili ka ndikuar edhe në rritjen dhe në zhvillimin e djaloshit apo vajzës që është në pubertet. E që shpesh asë që mendja nuk në shkon, doktor, se një fëmi mund të preket ose të ketë probleme me gjendrën tiroide, apo ndoshta jam gabim?
Po, shifni, do tot është ngritur niveli vedijes si në popullat, po ashtu edhe tek personeli shëndetësor në përgjithësi, dhe do tot gjendrës tiroide i përkushtohet një vëmendje veçantë, pikërisht për atë çka thash, se është patologjia është jashtëzakonisht e shpesh, do tot në qoftë se këtu te ne kemi me diabet diku 120.000 njerëz me diabet, me çrregullimet e gjendrës tiroide do t'i kemi dikun 80 deri në 100.000 njerëz që i kanë problemet e qendrës. Dhe ky numër do thotë kërkon nevojën e vetëdijsimit si të përgjithshëm të popullatës në përgjithësi, ashtu edhe të mjekëve, se zbulimi i hershëm i patologjisë, i çrregullimeve të qendrës tiroide do thotë mundson intervenimin e hershëm me kohë, do thotë me terapi dhe funksionimin normal të organizmit. A shkojmë me shkaktarët për dëmtimin e gjendrës tiroide ose po paraqiten këto probleme? Çfarë ndikon? A ndikon këtu ndoshta ushqimi? Po. Shkaktarët janë të shumtë, tani mund të themi se deri para 50 vjetë e shkaku kryesor i çrregullimeve të gjendrës tiroide të ashtu quajturës ngush dhe hipotiroz për shkak të mungesës së jodit, i cili është jashtëzakonisht i rëndësishëm në prodhimin, gjithsesi në tajimin e hormonit të tiroksinës, me jodizimin e kripës, do të thotë ky shkaktar veç më pothuajse është i eliminuar, sepse duhet të pasur kujdes në zonat malore ku përbërja e jodit në ujë dhe në produktet ushqimore është më e vogël dhe duhet pasur kujdes me do të thotë mbulimin me kripë të jodizuar. Si mund ta dim, doktor, se konsumojmë mjaftueshëm apo jo? Mjafton një lugë e vogël, një 3 gram kripë mjafton për shembull për funksionimin normal të gjendrës tiroide, për sasitë e mjaftueshme do të thotë jodit. Kjo do të thotë faktikisht u boj revolucion para 50 vite me jodizimin e kripës dhe kjo forme e hipotiroidizmi, gjithësisht e shregullime e strumës, e gushës, që ishte jashtëzakonisht e shpesht, tani ma është shumë e rrallë, pikërisht për shkak të intervenimit. Po, ajo tash ka ma shpesht, du me thane, kemi, flasim për hipotirozët, dhe atë që ka është ma e shpeshta arsye, do të thotë, e paraqitjes së hipotiroidizmit është quajtur i hipotiroidizmi Hashimoto, që i bie se trupi i jon, faktikisht gjendra tiroide sulmohet nga vetë antitruptat tona, që ka zakonisht normalisht në shërben për të mbrojtur nga agjensët e jashtëm, nga viruse, bakterie, kështu me ratë, po në disa raste ndodhë që vetë organizmi të sulmoj gjendrën tiroide dhe të shkatroj qelizat e gjendrës tiroide dhe në atë mënyrë do të paraqitet e ashtu quajtura do të hipotiroz e tipit Hashimoto. Shkaktar tjetër, doktor, vetëm që informojmë shikuesi që pastaj let na informoni, do me thonë se kemi neve edhe problemet të tida që paraqite në vetë lindje, ose me njerë pas lindjes, do me thonë. Dhe shkaktar tjerë mund t'jen po ashtu edhe normal për shkaqe të ndryshme, operacionet e shumëta që të cilët bëhen, si do mështë për shkaqe të heqjes të gjendrës tiroide dhe normal, ajo quhet hipotiroz e shkaktuar nga intervenimi nga iatrogjenin e quajmë, do të ajo është po ashtu tash e shpesht për shkak të intervenimeve të shpeshta kirurgjike. Rezatimi po ashtu është i rëndësishëm, do të thotë në regionin e qafës, çdo lloj rezatimi mund të jetë një nga shkaktarët e paraqitjes së hipotiroidizmit, po edhe të shkaktarëve të tjerë të cilët më vonë mundemi t'i përmendim, dhe normal atë që ka përmendet në gjatë lindjes, po, mund të paraqitet, do të mosha, këtu ka të bëj që nga lindja deri në pleqërinë e vonshme, do të mund të paraqiten çrregullimet e gjendrës tiroide. Por,
gjatë do të hipotiroidizmi i lindjes, do të është hipotiroidizëm i lindur, gjithsesi mund të jetë për shkak të mungesës së gjendrës tiroide gjatë lindjes. Do të kemi një aplazion gjithsesi, nuk ekziston gjendra tiroide dhe faktikisht nuk prodhohet tiroksina, i cili thamë se është hormoni i cili e mirëmban organizmin, gjithsesi metabolizmin trupor dhe normal ajo çka po ashtu duhet të përmendim, vitet e fundit të ne është me liç e obligume skrinimi i hipotiroidizmit tek të posalindurit, dhe të gjithdoj posalindur bëhet matja e TSH-s dhe me këtë vlerësohet se a kemi të bëjmë me ndonjë hipotiroidizm të lindur apo jo. Sepse sa më herë që të zbulohet, kjo me njerë do të intervenohet me terapi dhe normal i posalinduri nuk do të pësoj në zhvillimin, sidomos mendor, do të në sistemin nervor, në zhvillimin e të menduarit dhe në rritje. Se si shumë, gjendra tiroide, funksionin e saj nuk e kryen vetëm në regulimin e metabolizmit në kuptim të temperaturës, ruajtjes së temperaturës, por edhe në funksionimin e pothuajse të çdo organi. E veçmës në zhvillimin ashtu e sistemit nervor qendror në memorien dhe kështu me radhë. Duket se shumë më shpesh do ju marrim për këtë temë, doktor, nga se motis kemi dëgjuar për gjendrën tiroide. Unë vetëm tani shof se shkoa për t'i lëshuar linjat telefonike dhe shpresoj se do kemi shikues dhe të gjithë ata që janë të interesuar, domethënë mund të parashtrojnë pyetje në adresë të doktor Irfan Ahmetit për të pyetur për gjendrën tiroide, por pse jo, mos shfrytëzojnë rastin edhe për temat që kanë të bëjnë me fushën e endokrinologjisë, siç tha më herët se shpeshherë ju njohim që trajtoni temat jashtëzakonisht mirë edhe për çështjet dhe problemet me diabetin. Doktor, tham se nga ajo që dëgjuam, faktikisht, thatë dhe theksuat se nuk ka moshë, dhe më thonë këtu, nuk ka ndonjë rregull sa i përket moshës dhe paraqitjes së problemeve, por nga aspekti gjinor, nëse nuk gabojmë, duket se femrat janë më të nështruara dhe nëse po, pse? Parimisht edhe mosha këtu nuk është, do të thotë, në përgjithësi nuk ka moshë që nuk preket nga çrregullimet e gjendrës tiroide. Por nëse e kapim shpeshtësinë, për shembull, kur paraqiten dhe si paraqiten, atëherë normalisht themi se hipotiroidizmi, do të thotë, kur më pak punon gjendra tiroide, paraqitet më shpesht të moshuarit. Sa i përket gjinisë, fatkeqësisht gjinia femërore këtu dominon. A mund t'i dimë shkaqet? Edhe atë dikun 4 deri 5 herë, më shumë 5-1 është raporti i çrregullimeve të gjendrës tiroide në kuptimin e hipotirozave. E të shkaqet supozohet se e dini gjinia femra në përgjithësi që nga fillimi i pubertetit, paraqitjen e cikleve menstruale, pastaj lindja si një bukuri e rëndësishme, ku supozohet se ndryshimi i fiziologjisë, hormoneve, tek femra, do të thotë, jo vetëm TSH-ja dhe tiroksina, por në përgjithësi edhe hormonet e ashtu quajtura reproduktive, FSH, LH, e kështu me radhë, do të thotë, janë të ndërlidhura njëra me tjetrën dhe në një farë mënyre mund të jenë provokuesi i paraqitjes këtyre çrregullimeve që të cilët janë më të shpeshta. Si fenomen i tretë, do të thotë përveç pubertetit, do të thotë tek femrat dhe lindjeve, që normal bebi si bebe do thot e bën atë kompeticionin me vetë me organet, me hormonet të cilat po ashtu i ka në brenda me nënën, edhe pse nëna do thot është faktikisht e njohur nga, po mirë po hormonet do thot mund të bëjnë atë garën dhe të jenë provokator i ndonjë çrregullimi të ashtu quajtur autoimun. Dhe periudha e tretë, e cila po ashtu është e rëndësishme, tek femra është menopauza, kur faktikisht ndërprehen të ashtu quajtur turat cikli menstruale, perimenopauza, menopauza dhe gjithë kjo përsëri një stres i organizmit ku duhet të
i organizmit të gjinia femrore, ku faktikisht duhet të adaptohet në kushtet e reja. Dhe gjithë streset të cilët përjetohen ne i quajmë fiziologike, çka janë një proces natyror, mund të kenë ndikim në paraqitjen e këtyre çrregullimeve. Do të vazhdojmë për këto çështje, doktor, shohim çfarë pyetje na pret. Alo? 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 Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma. Urdhroni. Po më intereson mund të çish na trupi pse më mshlu, nuk kam dhimbje ta kështu më trupi po mshlon. Doktor? Trupi e lëshon dhimbje nuk ka, a ka të bëjë me gjendrën tiroide, me sa e kuptova unë? Trupi e lëshon, dhimbje nuk ka. Do të thonë nuk ka forcë, apo zotni? A bën në vinjer ta pak më qartë. Edhe një herë ju lutem më ku don ti u dëgjon se çfarë problemi keni. Thuaj doktorit, thuaj trupi peshlon. Trupi po mshlon. Dhim ta skam, veç i lot, trupi mshlon. Po, mirë thash, do me thanë, trupi e lëshon, nuk mundim i themi se është ndonjë simptom dhe shenjë tipike për çrregullimet e gjendrës tiroide. Çfarë duhet bën ai, doktor? Duhet shkon te mjeku UAM, edhe një kontroll të përgjithshme, do të thotë një matje të shtypjes së gjakut, të sheqerit gjithsesi, që është një dukurim më e shpesh, dhe në qoftë se ka simptome dhe shenja tjera të cilët mund shkojnë të za me dridhje, me një rakje të shpesh të zemrës, ndjersitje, nervoz, dhe një plëkshti, atër gjithsesi vjen në konsiderime dhe një analizë e hormoneve. Si të qoftë, mirë është që ti nështrohet edhe këtyre kontrollave. Apo jo, faleminderit për paraqitjen, eventualisht diçka tjetër? E patët qartë mjekun? Regull, ne vazhdojmë, doktor. Do doja, do me thënë, për hirtë të shikuesve, gjithë një më tepër, do me thënë, po dëgjojmë se vajzat e reja, gjatë kohës së pubertetit, shkojnë dhe i bëjnë të tha këto analizat, normal, me sugjerimin e mjekuve, e mjekve, qofte edhe e mjeku tam, apo internistit. Gjatë punës e juaj në ordinazë, do me thënë, jeni në klinika, apo jo, aty kemi pacient nga mbarë vendin, keni apo jo të rinjë dhe të reja të cilët të diagnostikojnë me këtë problem? Po, do të këtë mundemi të ndajmë në dy pjesë. Pjesën e parë, ku, si që thamë, për vjen pacienti për do një arsye kryesisht tjetër, të zëmë ankesa se nuk është i rritur në periudhën e adoleshensës, sa duhet, për shkak të në ngecjes në rritje, vinke ne për konsultime dhe normal, ne përveç hormoneve të cilët përcaktojnë rritjen dhe analizave tjera të cilët përcaktojnë rritjen, a ka mbaruar rritja apo s'ka mbaruar rritja, bëjmë gjithsesi edhe analizat hormonale të gjendrës tiroide, ku shpesher hasim në të ashtu quajturin hipotiroidizm dhe është jashtëzakonisht me rëndësi. Kjo të zbulohet me kohë, derisa është mundësia me regulimin e funksionimit të gjendrës tiroide, dhe të me terapi adekuate të kompenzojmë atë ngecje në rritje dhe faktikisht të fitojmë në rritje. Puna e dytë është, qka është jashtë zakonisht me rëndësi, do të të periudha e martesës, e planifikimit të familjes, ku aty do të të kemi të bëjmë me një çështje të rëndësishme sa i përket gjendrës tiroide, gjithsisht zbulimit të hershëm, si të hipotirozave, ashtu edhe të hipertirozave, me qëllim që të me qëllim se një nga shkaqet e në tëtë infertilitetit, mos mundësis ngeljes shtatzani, është edhe hipotiroidizmi, por nga nga tjetër hipertiroidizmi është shkaktari shpeshti të ashtu të tjore aborte. Pra ndaj, ginekologët gjithsesi, do të të qifti bashkëshortor gjithsesi se shkon e bën, do të të konsultën e parë me ginekologun, dhe ginekologët gjithsesi në që se e vlerësojnë se duhet një egzaminim endokrinologjik i sillin të ne, dhe ne shpesherë në të të zbulojmë ato hipotiroza, fatkeqësi në të njëreve të ceksuara, ku duhet mendojmë se është jashtëzakonisht me rëndësi do të thotë ato vlerat e tiroksinës, TSH-s të jenë do të thotë normale në fazat e hershme në tremujoshin e parë të shtatzënisë për arsye të do të thotë pikërisht se në atë periudhë do të thotë formohet sistemi nervor qendror tek bebja dhe do të thotë intervenimi me kohë parandalon
dëmtimin në sistemin nervor-qendror dhe më të tjetër tot në paraqitjen e të hipotiroidizmit për arsye të Për këto dy lloj probleme, theksuat se kemi nivele të larta dhe të ulta, po jo, ti sharojmë lutem, edhe në këtë kontekst, duhet na i sharoni këto që të dimë si për shembull, edhe simptomet janë të kundërta, apo jo, nëse në njërën anë, domethënë, djepsitë mi jemi çlodhur, nga ana tjetër problemi tjetër është fytyra kryesisht kundërta. Fytyra të kundërta, ju lutem na i sharoni, nga se po e shfrytëzojmë rastin, ne vërtet më intereson kjo temë shumë, nga se edhe shikuesit kanë. Domethënë, ta trajtojmë këtë temë. Pak a shumë simptome dhe shenjët e hipotiroidizmit i përmendëm, përveç se nuk e përmendëm punën e ngadalësuar të zemrës, punën e ngadalësuar të zorve, lëkurën e thatë dhe të fryrë në fytyrë, faktikisht ngjyra e ashtu quajtur e karotenit, gjithsesi ngjyra e kashtës, ne i themi. Mbjesjes e verë, ose në të portokalt, pastaj flokët janë të forta dhe bijen shpesh, pastaj thojt janë të thartë, të qarë dhe këshu me randë. Të janë simptome të një metabolizmit të nga dalsuan. Ka anë tjetër, të hipertiroidizmi kemi kresisht të kundër, të në kemi një pacienti cili që nga dera, kur hynë nga dera, është hiperaktiv, është në gjendje shpeshere dhe të kacafytit, dhe të asimptoma kresisht kundër, ta i depresivi me fytyrën depresive, këj tjetëri agresiv, është psihotik e kështu me ratë, lëkura e holle, skuqur, dridhje të theksuar të durve, ne qojmë dridhje të but, dridhje fine, pun të shpejt të zemrës, e ashtu quajtura takikardi, dopsim e përkundër asaj se këto janë hanë jashtëzakonisht më tepër se sa në kushte normale, tjetër përshpejtim të traktit gastrointestinal të zorve, do thotë djalje të shpeshta të nevojës së madhe, çrregullime të tipit të libidos e kështu me radhë. Të gjithë këto janë simptomet dhe shenjat e hipertiroidizmit dhe tirotoksikozës. Dhe një formë, e cila është forma më e shpeshtë e hipertiroidizmit, është ashtu quajtura sëmundja Graves-Basedow, e cila po ashtu ka gjenezën në autoimunitet, do thotë antitrupat e sulmojnë gjendrën tiroide, të ashtu quajtur receptor të TSH-s. Kjo faktikisht e kjo forme hipertiroidizmit kemi të bëjmë edhe me të ashtu quajturën oftalmopati, Graves oftalmopati, ku kemi një dalje të syve. Kemi ne quajmë si protruzion, që është tipike e sëmundjes Graves në bazë do gjithësisht hipertiroidizmit. Dhe tani më pyetët atë qka me hormonet qka duhet të atë qartësojmë. Dhe thotë, tek hipotiroidizmi kemi të bëjmë me rritje në gjak, dhe thotë, kure bëjmë matje në gjak, rritje të ashtu të shuajtër është TSH, hormonin tiroidostimulus, i cili prodhohet nga hipofiza në sasi më të mëdha, me qëllim që ta stimuloj gjendrën tiroide që të prodhoj tiroksin, për arsye se tiroksina është e zvogëluar në gjak. Dhe tot alarmi, të cilë ne e qojmë se jashtu quajtur feedback mekanizm, nëse është e zvogluar, e qonë alarmin, e dërgonë alarmin në hipofis, me të ashtu quajturin sistem wireless, si që janë të interneti si që funksionon, dhe tot hormonet funksionojnë në të ashtu quajturin mënyrën e wirelessit, rënja e vlerave të tiroksinës, e jepë signalin në hipofis që të prodhohen sasi më të mëdha të TSH-s e cila pastaj vepron në... Dhe do të thotë, kemi të bëjmë me vlerat të larta të TSH-s dhe vlerat të ulta të tiroksinës në gjak. Kjo është hipotiroidizëm. Hipertiroidizmi është e kundërta. Vlerat të ulta të TSH-s, dërsa vlerat të larta të tiroksinës në gjak. Të dyja i kanë karakteristikat e veta, është me rëndësi të zbulohen, hipotiroidizmi kontrolohet më mirë dhe menagjohet më mirë për arsye sepse terapia është e lehtë. Bëhet vetëm zavendësimi, tiroksina në trup mungon, ekziston bari
i quajtur levotiroxin, i cili, po, levotiroxin është bar generik, nuk është, edhe unë kujdesem, edhe unë kujdesem, nuk përdori barna fabrikave, po, do thotë dhe me suplementim, me substituimin, me marjen e këti bari, faktikisht, gjendja është jetohet normal gjithë jetën. E kundër të ndodhen ke hipertirozët, aty do të jemi pak më të vetëdijshëm dhe më të kujdesshëm për arsyet, sepse ka disa protokole. Ato bëjmë trajtimin me barna, të ashtu quajtur tirostatik, të thotë që e pengojnë punën e gjëndrës tiroide që prodhon sasi të mëdha të tiroksinës, e cila e përshpejton metabolizmin e kështu, do të thotë ato ta bëjmë supresionin, gjithsesi pengimin e funksionimit, apo do të mendojmë që të intervenojmë në mënyrë kirurgjikale, ta jekim gjëndrën tiroide dhe ashtu ta qojmë në hipotiroz, më mirë atë që më pyte, më mirë menaxhohet hipotiroza se sa hipertiroza. Dhe forma e tretë është do të thotë përdorimi i të ashtu quajturit radiojot në sasi të vogla me qëllim do të thotë shkatrimit të gjendrës tiroide ose të përsëri ta çojmë në hipotirozë dhe pastaj ta menaxhojmë. Para se të na shpjegoni mënyrën e diagnostikimit, do doja edhe një shpjegim tjetër. Përmendët një dridhje të butë të duarve që asocion tek ne që nuk dim, ndoshta kemi të bëjmë me një smundje Parkinson. A ka lidhshmëri kjo njëra me tjetrën, apo në çka dalojnë? Lidhshmëri nuk ka, direkte nuk ka, mirë po simptomatologia duhet të dalohet. Do të të ke hipertiroidizmi, do të të dridhja është, ne e quajmë fine, është e butë. Ashtu si kurse në raste të azam të hipoglikemisë e kështu me ratë. Po, ne si mjek duhet të adim për afërsisht të dalojmë, se të parkinsonizmi dridhje është ma e ashpër, dhe të të kemi të bëjmë me një dridhje ma të theksuar, këtë i ka ma mirë neurologot i din këto, ose në formë të numërimit, numërimit të pareve një dridhje e madhe, kështu. Kështu që dhe të të dalimi është në, do të thotë, ninga shenjat të cilët ne duhet i vrejmë, është edhe një dridhje e butë, apo jo e duar. Dridhje fine, që e qënë, tremor fine. Dhe gjithsesi, do të thotë, për një mjek, gjithsesi internist, nuk është problem të bëhet dalimi i këtyre dy shenjave. Doktor, përveç që analizave të gjakut, ku, do me thënë, shifet niveli i hormonëve, apo jo, ju kam parë shpesh në ordinatë me ultrazo. Po, po. Ja, vazhdoni me njërat e diagnostikimit, që lutem. Do të thotë, ultrazëri është një mjetë diagnostikus jashtëzakonisht ndihmës, do të thotë, në ndihmon në vlerësimin e gjëndrës tiroide, e para në përcaktimin e vëllimit të gjëndrës tiroide, do të thotë e madhësis, është në vlera normale, është binormale, apo është më pak i vogël, pastaj gjithsesi shofim edhe strukturën e gjëndrës tiroide, apo ne i thëmë të ashtu quajturin ekogenicitet. Ajo është e para, do të thotë dhe pikërisht aty e bëjmë atë vlerësimin se për afërsisht qka mund të jetë, a kemi të bëjmë me strum, apo a kemi të bëjmë me nga struktura për nga struktura i përngjan smundjes Hashimoto, smundjes autoimune, në qovë se si qëtate lëshojmë me Doppler e shofim vaskularizimin, a kemi jente gjakut të cilët janë të jashtëzakonisht të shpejtuara dhe i ngjajnë të ashtu quajturit në të gjenem tiroid. Kështu që me ultrazë mund të këtë vërehje në ndryshime jashtëzakonisht të mëdha të cilët dhe nuk mund të shofim kështu me kontrolim në të përmes duarve. Dhe ajo që ka është jashtëzakonisht e rëndësishme, është dhe tëtë këto nodusët që ka i përmendëm, në të tisha ndalë pa këtu, për arsye të lytheve. Po, lytheset është temë me rëndësi, vetëm të shohim, kolegu ma bërë me dije se kemi telefonat, por nuk e dëgjoj zile, alo? E pas ka ndërprej, dhe sa ju lutem me gjitha, ndëgjoj edhe une loduse, doktor? Noduse, do të thotë noduse, ose lythet, ose gungat. Gungat, po. Mundemi ta përdorim të termin. Nëse këtem lythet dhe gungat, do ju kuptojnë gjithë, doktor. Noduse, betëm më dhe janë mjekët. Nuk janë si lythet në lëkur, po për nga forma janë ashtu. Dhe
O shumë rëndësi në ultrazë se do njërë ato vërehjen edhe shtukur janë, sidomos nëse janë në anën e përparme të qafës, në qofë se janë më të mdhej, gjatë gëltitjes, e kështu me radhë, dhe do të të bëhet i ashtu quajturi ekzaminim me ultrazë, dhe aty do të të shifet parafërsisht si është, do të të, si qka ai lyth, a mund të jetë i rrezikshëm, kuptimin e një forme malinje, kanceri, apo në shumicën e rasteve, si shtam 90%, 95% janë benigne, dhe do të të shifen ato strukturat, struktura e ati nodusi, pastaj ehogeniciteti, përreth a është i rrethuar me qfar indi a i ka, kufit e qarta, me strukturat përreth, me gjëndrën tiroide përreth, vaskularizimit, ashtu quajturit ne i quajmë, për që mund të shihen me ultrazë, mikrokalcifikate, vaskularizimi i vetë nodusit, dhe gjithë to në qojnë të dyshojmë, sidomos edhe malsia të thotë dikumbi 10 mm, nëse është i madhë, atër gjithësësi është, ne themi, indikacion, një nga indikacionet që të bëhet e ashtu quajtura citologi, dhe të të bëhet shpimi i nodusit nën ultrazë, pa të bëjmë edhe ne, dhe dhe të të bëhet analiza citologike, dhe bëhet pastaj klasifikimi citologik a është benin apo është malin. Do një metod tjetër eventualisht që të dim pastaj të ndalemi se çka pas diagnostikimit apo jo mënyra dhe çështja më kryesore nga se është vështirë të trajtojmë gjatë gjithë kohës, nëse fillojmë një herë më duket, nëse nuk gaboj një kohë të gjatë më stem gjithherë duhet të konsumojmë ilaçe, por për atë të thamë se ka fundi, po ja që në linje telefonike të të japim përparësi shikuesit, deri sa të qëndrojnë se disi fëmi ikin kove të fundit, një apë shpesht. Alo? Mimbroma? Mimbroma, përshëndetje, urdroni? Përshëndetje, desha atë pysë ditë ka lidhur me gjendrën tiroide, kam një tafëm, e cila është e interesuar të di se qka është mirë konsumoj sa i përket ushqimeve, qka e ndimo, dhe qka nuk duhet konsumoj, qka mund të evitoj. Besoj që mjeku do në sharo. Qka duhet të konsumoj dhe qka nuk duhet. Nëse ka probleme me tiroide. Po, në përgjësi, do të thotë atë qka thamë, qka është mirë të konsumohet. Është mirë të konsumohet ushqimi i detit. Fatkeqësisht ne nuk kemi det. Po ka mundësi për shembull. Dërgoj që kemi mundësi, po janë shumë të shtrejta. Më mendja që jo të gjithë mundemi ti... Do të thotë, ushqimi detit për arsye se ushqimi i tillë përmban më shumë jod, pastaj mishi ka një sasi të caktuar të selenit i cili është jashtëzakonisht i rëndësishëm në metabolizmin e prodhimit të tiroksinës. Ajo çka parimisht thuhet se mund të pengoj në prodhimin e tiroksinës edhe të TSH-s është të zëmë përdorimi këtyre brokullave, lulelakrave, në form të freskët. Freskët, që në qofë se zije nuk është problem. Edhe ajo që ka unë jam jashtëzakonisht kundër është përdorimi i ashtu quajtur fast food, ushqimi fast food, sepse ajo është i damshëm. Brokullit sa duhet apo nuk duhet? Brokullin mund të përdoret, por i zier apo i fërguar, mund të përdoret edhe shumë, por në sasi matur. Se kam dëgjuar se mund bëndëm, por sa është e vërtet, nuk e di... Do me thanë, ne edhe ashtu nuk e përdorim shumë, po ta zëmë se është të ato ushqimet të cilët duhet meren me kujdes. Në të thotë, fast food ushqimet dhe pijet e gazuara, pijet energjizerat e kështu me radhë, për mu janë të ndaluara. Cilat zakonisht i praktikojmë shumë. I praktikojmë, fatkeqësisht i praktikojmë. E tani mund të vazhdojnë aty ku ngellet këtë telefonat? Po, më pyet... Oke, ne do foli. Regull? Mund t'i kështë një nëse në ndërkohë kemi telefonat po? Absolutisht. Më pyete metoda tjera diagnostikuse, do të të kurish kur jemi të këto noduset, po edhe në përgjësi ultrazërin a e për shumë të dhëna. Mirë po ndonjër mund të apërdorim edhe të ashtu quajtur në shqintigrafi, për arsye, ajo është një metod diagnostikuse me të ashtu quajtur, mos vim shumë detali, radiotrasere, kështu me ratë, me teknicion, po s'kali,
Do me thanë, aty bëhet, vetëm të ambaroj fjalin. Besoj ju lutem shikues të nderuar, që ndroni një çik derisa të përfundojmë. Bëhet diferencimi i nodusit. A është nodus i ngrohtë, siç përshkruhet në scintigrafi, i cili prodhon shumë tiroksin, apo është nodus i ftohtë, i cili na jep arsye që të vazhdojmë me të ashtu quajturën shpim gjithsesi funksion fine needle aspiration. Po. Shkojmë tani me pyetjen. Alo? Alo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni, jeni në Provita? Mirëmbrëma ju, mirëmbrëma doktori. Mirëmbrëma, urdhroni. Mi pitje për doktorin. Mi pitje për doktorin. Gjithsesi. Po, urdhroni. Që 2 vjet jam i smund diçka në për specialista jam të shku, hiç pa dal, hapa kam pi çka mas, nuk më bën fajde kur gjo. Dore gjatë. Çka me thonë, miza, si kurit voli, kure trusi dorën. Edhe gjimë të anët e kurisit terin me dis, edhe me disit u dikom. Terin gjishtat e më dhejtë komës. Sa vjeqarë jeni? E shkojnë këtë miza, si koqit jo, si ndrin, si pëjnë, e në më shponë që shtu miza. Sa vjeti keni, zëtë? Sa vjeqarë jeni? Sa vjeti keni? Po 68 vjetë, 50 ditin jam i zonë. Doktar, qëfar i këshit sugjeru? Unë i kësha si sugjeru, tash nuk e di, ja ka shkote. Jeni internista një po, mundet. Po, kjo një problem pak ma. Sigurisht, bëhet fjallë për ndonjë diskopati këtu në këtë rast, shtylla kurizore, atë sa u mundova ta dëgjoj, po përsëri them, gjithë shka fillon nga mjeku am, dhe pastaj udhëzimi adekuat, apo a do ta dërgoj te ortopedi, a do ta dërgoj te neurologu për arsye të një... Se dorës, po. Po, po, dhe normal, ne nuk i largohemi asaj tonës, që edhe kene mund ta analizojmë punën e eshtrave, gjithësisht ashtu quajturën, osteoporosa ka apo nuk ka. Edhe jo hynë të ju, në sektorin e juj, po. Êshtë ashtu. E kombinuar, disi po. E kombinuar. Faleminderit për paraqitjen, besoj që sa do kudo mjeku ju tha që të vazhdoni me kontrolat, deri sa nuk ke gjeni, a nëse eventualisht keni probleme me fushën e endokrinologjisë, gjëndrën tiroide, diabetin, ja kemi mjek të cilët janë këtu, dhe me thamë, për shikuesi tanë, po edhe për gjithë qytetarët. Doktor? Vazhdojmë aty, të ambarojmë fjalinë. Metodat e tjera, ashtu, metodat e tjera, cilët janë të rëndësishme, kur kemi të bëjmë me ndonjë strumë jashtëzakonisht të madhe, ndonjë reshofim me ultrazë se departon edhe në pjesën basë të gjoksit, quajtë e ashtu quajtura struma retrosternale, apo kur kemi të bëjmë me një tumor karcinom të cilën e kemi diagnostiku, dhe në interesojnë strukturat e përrethë, dhe të qafa është një region anatomik ku ka shumë organe dhe shumë strukturat të rëndësishme, dhe në interesojnë shtrirja e asaj mase të gjendrës tiroide, qoftë gushe, apo qoftë tumori, apo kancerit të dyshim, dhe atërë gjithsesi bëjmë edhe kompjuterin tomografik të qafës dhe të mediastinumit, dhe paka shumë këto janë metodat diagnostikë dhe një metod e rejë cila tash përdoret është i ashtu quajtur i PET-CT. PET-scan, po. Shkojmë tani me pyetjen e radhës, nëse ende shikuesin e kemi në linje. Alo? Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, po ju dëgjojmë, urdhroni? Zonja Sevdije. Po, urdhroni? U lutëm me mjeku një rfonin, kom 75 vite. Po? Jam pregustivari. Po? Pak u nervozova dhe e dhash shekjerin ati i bun analizat, dullën 8-3 vetë. Në kretë më ujtë, i bun aprap, këtë doktori jam, dullën 6-20. E dhajma ndërprevën e mjoltën që e këmë qivë për shekjerin, të që nuk e di si duhet të ruëm, u qëfar duhet të hamë, si duhet të ruëm. U përshëndes me gjithë zemër të dive. Falim dirit. Doktor? Falim dirit. 8.30, 6.20, si të shqetë, si të... Po, mirë. Edhe pse nuk është tema, shkurt, po. Jo se nuk është tema, po edhe koha nuk është. Të thot, mjeku am, diabetologu am, i kanë ato broshurët dhe i sqarojnë mënyrën e ushqimit. Jam vlera okej. Jam vlera okej për moshën e ti. Dëmë thënë edhe moshën si që ka, veç kujdes, ma mërë me një. Veç kujdes edhe besoj se
duhet mirë. Pyetja më kryesore, çka pas diagnostikimi, doktor? Tham se aq sa kam dëgjuar, apo jo edhe aq sa normal, si të tjerët edhe unë shfletoj, apo jo para se të hyj në emision, trajtimi shkon kohë të gjatë, mos them çdo herë. Kemi analizat të shpeshta, kemi analizat të shumëta, por kemi edhe, do me thënë, terapit të cilën duhet të marim një kohë të gjatë, edhe të shpesher në bas të dializave dhe se në bas nivelit të hormoneve, nëse nuk gaboj. Mande kemi edhe personat të cilit i kemi nivelin në kufi, edhe ajo qëfar do të thotë? Edhe atë mundimi të sëqarëm. O shumë e rëndësi që, si shtamë, diagnostikimi me kohë. Diagnostikimi i hershëm, sepse ndo njerë ndodhë që qërgullimet e gjëndrës tiroide të lanë pasoja. Bile-bile ka raste, në që se është një hipotiroidizm i thellë, jo i diagnostikum, në fatmirësisht s'kemi pa disa vjetë, asi raste të ashtu quajtur në kom mikse dhematoze, ku reziku për vdekshmëri është i lartë, dhe kunder të eksaj ke hipertirozat kemi të ashtu quajtur në stuhi tirotoksike, po ashtu e rezikshme për jetë, dhe të shumë e rëndësi diagnostikimi me kohë dhe trajtimi sa më adekuat dhe sa më i shpejt. Dhe të si shtamë të hipotirozat kemi të bëjmë me zëvendësim e barë levotiroksin, dërsa hipertirozat janë pak më të koklavitura dhe kërkojnë, do me thanë, menagjimin e shpesht, gjithësisht kontrolimin më adekuat, dhe se i përket strategjisë të trajtimit, themi se një hipotiroz e leht, apo e kontroluar mirë, mund të menagjohet edhe nga ana e mjekut am, gjithësisht nga ana e specialistit internist. Dërsa sa i përket hipertirozave, këshilohet që ato t'jenë në kontrolin e një specialiteti më të lartë, do të thotë qoftë subspecialistët endokrinolog, qoftë subspecialistët e mjekësisë nukleare për arsyet do të thotë kompleksitetit të vetëmundit dhe paparashikueshmërisë, do të thotë ndryshimit të vlerave të hormoneve, simptomave, shenjave jo tipike e kështu me radhë, do të thotë derisa të arrihet në një menaxhim. Dhe nëse fillohet me terapi, zakonisht preferohet dikun deri në 18 muaj, do të thotë barnat të cilët e pengojnë, do të thotë prodhimin e tiroksinës, të trajtohet, do të thotë me tirostatik një hipertirose diagnostikume, dhe në qoftë se shumicën e raste arrijet e ashtu quajtura ne e quajmë eutiroz, gjithësisht gjendje klinike ku tiroidea mahet nën kontroll dhe provohet të ndërprehet bari. Në qoftë se përsëri paraqiten simptomat dhe shenjat, do të thënë përsëri fillohet me terapi, gjithësisht veçma duhet të mendohet në intervenim kirurgjik apo me radio jod. E kundërta është në qoftë se vendosim menjëherë me terapi kirurgjikale, do të thënë me operacion, të iqet dhe pastaj të vazhdohet me, do të thotë, me levotiroksin. Operacionet i bëjnë në ORL? I bëjnë edhe në ORL, edhe në kirurgjin torakovaskulare. Si është për informacion? Po. Është, do të thotë, jashtëzakonisht e rëndësishme bashkëpunimi mes mjekut dhe pacientit, sa i përket këtyre dy gjendjeve. Dërsa tumoret, gjithësisht karcinomat, të cilët do të janë katër forma, do të zakonisht me njërë me diagnostikimin duhet të bëhet do të heqja e gjëndrës tiroide, do të ashtu quajtura tiroidektomi dhe zakonisht varet prej formës karcinomës, do njërë shkohet edhe me rezatim gjithësisht me radiojod që të pastrohet i gjithë indi kancerogen. Që mos shpërndahet, pastaj ose mos përsërite. Doktor, kemi pacientët cilët i kontrolloni në ordinancë, ambulancë, por kemi edhe ata të cilët shtrihen, më mërmendja pëthuaj se 5 ditë punë ose një javë, po nuk e di pse. Zakonisht shtrihen të hipertirozët, gjithësisht tirotoksikozët, për arsyet klinikës atë qka e përmenda pak të ashtë të quajtur në stuhi tirotoksike, e cila manifestohet me një rritje të lartë të temperaturës, do të tëtë me një gjendje febrile,
me çrregullim të vetdijes, me diare të shpeshta dhe kështu me radhën, thotë një pasqyrë klinike e rëndë, një hipertiroze e cila mund të jetë me rrezikshme edhe për jetë. Dhe ato raste zakonisht duhet të hospitalizohen dhe të trajtohen në spital, normal me lëngje, me barna për zbritjen e temperaturës, me terapi për qetësimin e gjendrës tiroide. Do thotë është një emergjencë, si është një urgjencë e cila kërkon një, do thotë, kujdes intensiv dhe adekuat në institucione. Çfarë sugjeroni për ata pacientë, doktor, që motiko kanë këtë problem dhe konsumojnë ilaçe, po ja që më radhi bëjnë kontrola duke e marrë sasin të cilën ndoshta para disa viteve jam keni dhënë ose para 6 muajve ta zëm. Te hipotirozat si shkon kjo? Hipotirozat nuk janë problem, se tham hipotiroza është një gjendje e cila gjithjetën jeton me të dhe nuk bën asnjë problem në qoftë se është menaxhuar mirë. Dhe zakonisht pacientët ne i referojmë, në qoftë se ka një gjendër tiroide të normale me barna, do të njëherë në vit kontrolli është i mjaftueshëm. Bile ndonjëherë tani me programet e reja që mundohemi t'i bëjmë, mundohemi ato pacienta që janë mirë të menaxhuar të vazhdojnë trajtimin te mjekuam, sepse fatkeqësisht kemi një ngarkesë të madhe. Dërsa përsëri do të them, hipertirozat i përkasin do të thotë një sistemi shëndetësor më të lartë, do të thotë endokrinologjisë dhe institutit për mjekësi nukleare. Po. Edhe një çështje tjetër, doktor, gjendra tiroide dhe lidhshmëria me smundje tjera. Edhe më tepër e komplikon gjendjen shëndetësore dhe do me thënë, ajo që ka thamë se gjendrët endokrine, gjithësisht trupi jonë që shpesherë, dhe tëtë, ndo një reagon pa kontrol, tash arsyet shpesherë dhe nuk i dim, dhe tëtë prodhon të ashtu quajtura auto antitrupësat të cilët e sulmojnë organin e caktuar. Dhe tash ka raste ku antitrupësat mund t'i sulmojnë disa organe. Azam, kemi një asocim, shëqërim të disa smundjeve cilët paracitem për njerë, si pasoje një qërgullimi autoimun. Tazëm, hipotiroza, Hashimoto, shpesher mund të shëqërojt me diabetin e tipit 1, cili paracitet të të rritit, cila po ashtu etiologjin shkakun e kanë autoimunitetin, por edhe me qërgullimin të për shembull smundjen autoimune, cila paraqitet të gjendra mbiveshkore, ashtu quajtura smundja Addison, pa kemi të bëjmë një rënje të tajimit të kortizolit nga gjendra mbiveshkore, i cili është po ashtu një hormon jashtëzakonisht i rëndësishëm, hormoni i stresit për ndryshe, dhe gjithashtu mundet edhe anemia pernicioze tjetë e shoqërume këtu ose gastriti kronik, edhe gjithë to dhe të quajmë si smundje poliglandulare, dhe të disa qërgullimet gjëndrave endokrine, ku etiologjine kanë dhe të autoimunitetin, gjithësht prodhimin e antitrupësave nga vetë organizmi, ku si shkaktar mundet të jenë të ndryshëm, qoftë do një virus, qoftë do një trigger tjetër, i cili pra nëzit prodhimin e antitrupëve të cilët në kushte normale nuk duhet t'i sulmojnë këto organe. Dhe thot, këto janë të ashtu quaj të rasë mundet. Edhe një këshirë, doktor, për femrat të gjinisë, në fakt, për gjinin femrore ose për femrat, a është e domosdoshme mbi 25, mbi 50 vjet t'i nështrojnë analizave për të parë se kanë apo jo probleme me gjendrën tiroide? Aqë më tepër kur theksua dhe më thënë faktin se gjinia femrore është më e prekur, nga se dini se ne kemi mjaft screening programe që i takojnë kësaj gjinie, dhe thot edhe gjendrën tiroide duhet apo jo? Absolutisht, absolutisht. Edhe cilat më së shpeshti, ti përkujtojmë edhe njështë. Tam se gjinia femrore është fatkeqësisht më shumë e prekur, sidomos në mosh pas menopauzës, dikun statistika thot 6 meni, dikun shkon bile 15 meni raporti femër mashkull,
Kështu, por, ajo që ka është me rëndësi, pak si kur e prekëm këtë qështje, format e lehta, gjithësisht format e fshehura të ashtë quajturët, hipotiroza subklinike. Pas kemi edhe atë fityr? Edhe atë fityr, ajo është fityra e fshehur. Nuk është fityra e... Kështu, si diabeti. E pastër e qartë, po, si diabeti që është i fshehur ndo njërë. Edhe kjo është, dhe thotë, hipotiroza subklinike, ku s'kemi simptomat dhe shenja të qarta, por, dhe thotë, me kalimin e kohës, kjo hipotiroza subklinike mund të bëjt dame në organet të ndryshme, qoftë në zemër, qoftë në organet e tjera dhe zakonisht në të si diagnostikohet me screening, por edhe në qoftë se mjeku pak më shumë përqendrohet në simptomet dhe shenjat, do të has diçka që thotë, ok, ta kontrolloj mjek. Mjafton TSH-ja. Do thotë mjekët tam kanë të drejtë të bëjnë një matje përmes gjakut të TSH-s. Mjafton TSH-ja që shihet a ka apo nuk ka dyshim për një hipotiroidizëm. Dhe a ka nevojë pacienti të vazhdojë, domethënë çarkulloj në klinikën terciare apo dhe të mri deri tek endokrinologu. Po ashtu edhe me rastet me hipertiroidizmin subklinik, ku kemi një rënje të TSH-s dhe nuk kemi simptoma dhe shenja të qarta. Kështu që mund të ndodhë që me një skrinim më të mirë të kërkohen këto simptome të fshehura. Dhe, para se të përfundojmë, janë po ashtu të rëndësishme të ashtu quajturit adenoma toksik, sepse kemi pas raste ku kemi një nyje, një lyth, i cili e merë rolin e prodhimit të tiroksinës, si kurse të mbuluaj kretë gjëndrën tiroide dhe prodhon pa kontrol mekanizmi i mbrojtjes i kontrolimit të ati nodusi në qofë se nuk zbulohet me kodë, në fazat e hershme nuk kemi prodhim të shtua shumë të tiroksinës, mirë po a që mi aftu është me atë tiroksin sa që ta bëhet damin në organet, sidomos në zemër, të bëhet ashtu qëtu në zmadhim të zemrës, bile me pa mi aftu shmëri dhe fatkeshisht nëse nuk zbulohet me kosa, mund të zgjas me vite, mund të qoj fatkeshisht edhe në pasoj fatale. Doktor, për mua ishte knasi sinqerisht të dëgjoj gjitha këto informacione, mësova mjaft shumë, dhe me thëmë, besoj që edhe shikuesit ton e kanë më të qartë, se qëfar janë, dhe me thëmë, problemet me gjëndrën tiroide dhe se sa me rëndësi është diagnostikohet me ko. Moti kosë këni qene, përmendat disa erë dhe shpresoj se tani do ju marim edhe për tema tjera, përmendat edhe osteoporozën, hormonet e kështu me radhe, besoj se do bashkëpunoni me provitën ashtu si që keni bashkëpunuar deri më tani. Ishte knatësimet vërdet që kam në studia. Faleminderit. Faleminderit edhe ju për ftesën. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Ndërkohë, falendrimet shkojnë gjithsesi edhe në adresë të juaj shikues të nderuar, nga se ky emision para së gjithash realizohet për t'ju informuar juve me risit, po edhe me problemet e ndryshme shëndetësore, për të cilat ndoshta është shumë normal se nuk mund t'i trajtoni përmes ekranit televiziv, po megjithatë mund të informoheni së paku se cilat janë simptomat dhe kur e keni kohën për t'u drejtuar tek mjekët. Unë ju falenderoj që na ndoqët edhe sonte dhe sërish shihemi të ardhshme me temë dhe të ftuar tjerë. Natën e mirë.